thikën paktën sipas deklarimeve të autorit dhe asaj çfarë ka deri tani policia nga hetimet e kishte viktimat paktën nga hetimet e deri tanishme edhe pse është ende shumë herët thika është sekuestruar nga policia vendore e Shkodrës është gjetur në vendngjarje duhet thënë se të dy të miturit pra viktima dhe autori mësonin në të njëjtën shkollë ishin në të njëjtën shkollë në shkollën e mesme profesionale Hamdi Bushati qytetin e Shkodrës por policia raporton se kjo ngjarje nuk lidhet me shkollën por thjesht ka qenë një konflikt i çastit i ndodhur mes dy të rinjve mbrëm në vendin ku ndodheshin të dy zonja Pero para tyre vetëm për ta sqaruar pak të paktën Paktën deri në këto momente nuk qëndron një gjë e tillë, qoftë nga deklarimet e shkollës, por edhe nga të tjerë persona që mund të kenë informacion rreth kësaj ngjarje, që mund të jetë shokët, shoqet, mësuesit e dy të rinjve. Unë jam me, siç e tham, Antonina Perun, psikologe në Shkodër prej shumë vitesh, e cila ka kaluar në duart e saj shumë të rinj. Zonja Pero, fillimisht, cila është ndjesia e parë për këtë ngjarje fatale dhe fatkeqe ndodhur në Shkodër, që na trunditi të gjithëve në fakt. Dëmshuri, shumë dëmshuri dhe përfitoj nga rasti i shpreh mbushëllimit familjes së fëmijës viktim. Është një ngjarje e pa precedent sepse ato janë thjesht adoleshent, janë në kohën më të bukur për ta gëzuar jetën, por unë konstatoj prej vitesh që punoj se tek ne mungon dashuria, ai nocion i madh për cilin duhet punojnë prindrit që në gjenezë kur e konceptojnë këtë fëmijë, kur e lindin, kur e rrisin, duhet punoj personeli i arsimit, por pak e kemi këtë nocion në fjalorin ton, gjithashtu në libra tan, gjithashtu në projektet tona dhe kudo ku ne punojmë. Dhe ky është rezultati i mungesës së dashurisë kur dy adoleshentë shkojnë për të vrarë njëri tjetrin. Kushdo qoftë që ka fajin. Kushdo qoftë, pra ti je 15 vjeç dhe të pajisesh me mjet për të vrarë shokun tënd, mendoni se ka shumë të mejta në rritje, ka shumë të mejta në edukimin ton, ku secili duhet i bëj pikpyetjen vetes sot e mrapa, si unë çfarë bëj për nocionin dashuri ndaj këtyre njerëzve. Cilat janë fakt sfidat me të cilët përballen adoleshentët, të miturit, të rinjtë në ditët e sotme, që më pas prodhojnë ngjarje të tilla? Mendoj se të rinjtë sot kanë kapacitet më shumë se sa kanë angazhim, dhe kjo është e meta e madhe e jonë. Nuk mundet shteti t'i angazhojë në çdo orë të lirë të tyre, nuk mundet as familja t'i angazhojë. Mësimet nuk janë shumë të zorshme për ta se jo shumë mësojnë, jo shumë lodhen për këtë gjah, prej vitesh, jo sot. Kështu që mungesa e angazhimit për sasinë e kapacitetit që kanë, i sjell ato ku dikush i shfrytëzon ose njëri tjetrin, ose një më i rritur dhe rezultatet janë të tilla. Pra mungesa e angazhimit për kapacitetin që kanë. Në çdo thot gjithmonë që të shkojnë në një sport me pagesë ose të shkojnë dikun ku duhet paguajnë se s'ban prindi, por shteti duhet të angazhojë strukturat e veta që këto njerëz të shkojnë në sporte, të shkojnë në arte ku nuk duhet paguajnë. Se dhe i prind që s'ka duhet angazhoj fëmin e vetë dhe diferencat përbën këtë gjë pasaj që ashtë e pandreqme për ne të gjithë. Bruna, nëse ke pyetje për Antonietën? Po, zonja Pero, fakt vrasjet të tilla qoftë në ambientet jashtë shkollës, perimetrit të shkollës, por edhe më tej që përfshin një grup mosh të tillë, ka ndodhur kryesisht së fundmi në vendin tonë. Pyetja është, çfarë mund të bëjmë ne si shoqëri? Çfarë mund të bëjë para familja, shkolla, por edhe shoqëria në tërësi? Nëse ka diçka që ne mund të bashkëpunojmë të gjithë së bashku, si mund të angazhohemi që të mos ndodhin më vrasje të tilla? Bruna, ju e shifni edhe vetë që edhe media nuk ka se ka një angazhim të madh për edukimin e rinis. Gjithashtu struktura shtetërore, dikur këto fëmijë angazhoheshin të gjithë dikun mas diteve, sot duhet vetëm të paguin dhe të shkojnë dikun. Ekziston një shtëpi pioneri që s'ka kapacitet për shumë njerëz, shumë të ri, po të rit, mosha këtyn e djemve, e vajzave, ku shkojnë mas dite? Çfarë bëjnë ato? Dhe ky kapacitet që ato kanë dhe nuk e demonstrojnë dikun, i bën ato që të jetojnë nervoz, i bën ato që të kërkojnë shumë më shumë nga njëri tjetri, kur s'kan kapacitet me u përgjigjë për gjëra të tilla. Jam e bindur se edhe fakti se pse ato kanë shkuar deri në këtë gradë, është diçka jashtë moshës së tyre. Është pra një konflikt që i ka angazhuar jashtë moshës së tyre. Nuk janë të përgatitur ata për shumë punë. Ato duhet të bëjnë jetën e moshës së vet.
çfarë moshave ti lejon dhe ja zbukuron jetën për atë periudhë moshe që ato jetojnë aktualisht. Po. Po nuk janë këto angazhime, nuk i kanë këto angazhime qytetin ton. Sandi